Ti e di që Viktoria është gjithë surpriza, edhe pse nuk është pjesë e studios sot, sepse është në Itali, ka menduar që të të bëjë një surprizë. Ina, jam këtu me idhullin tim. Ina, tranquila, ke con me, te lo rubo për 3 giorni, dopo tornerà da te. Ciao, ciao. Grazie. Është shumë gjë e madhe për mua, edhe jam shumë emocionuar. Faktikisht nuk e di, nuk e kuptoj si edhe mundeni më jap mundësinë ose rastin me dalim takime me të. Është shumë agresive. Është tip që është kështu si bipolar. Pikena ka një farë drejtë deri diku, un jam bipolare. Pastaj un kam thënë që inati im 5 minuta zgjat. Ai provokimi i Brisela që 5 minuta ti të thyen gishtat, më kupton çfarë provokimi ke ti? Briku e ke fokusin djalit. Ku e ka fokusin? Të cilat nga ne të treja e ke fokusin? E ka fan ku ka fokusin. Po thash, te goca e re kam shumë. Çfarë fokusi ke kur ti del vërtet aty pas saktëm gjithë ata që na shikojnë? Mua një femër me atë reagime më largon. Nëse ti e ke një formë për ta afruar më ti ne ke formën e gabuar. Ti raporti me këto gocat nuk po dita menaxhosh. Dhe e di nga besoj ju nga se vjen nga fakti që ti brenda vetes tënde mbase nuk je i qartë cilën pëlqen më shumë. Ai doje pjetë mia. Ai doje ti. A marrë shtipetje? Merë. Po i doje. Ty të mërzita unë, kalove të gota re, për bënd një të gjesti që bërë me mu. Po jo, ti nuk mund të ndjelë është ato dhe pas e të thua që qa më bërë ti mua, që putën faqë. E afruar me ato, për a i moment nuk ishte momenti dur. A i vjen nga Italia, Enkas, për të përputhur në Shqipëri. Presim në studio, Arditin. Birkena, duhet tip interesant. Jo, është rezervuara e vla. Të shohim me cilën nga vajza do të kesh tërheqje më të madhe këtu në program, duke shpresuar që deri në fund të eksperiencës tënde pse jo të gjesh dashurinë këtu në përputhje. Ndërkohë ne do të ndalemi tek një tjetër takim. Takimi që do të ndjekim tani është me Saliut edhe Irisit. Është takimi i satu bë me ju të dy? Është vetëm takimi i dytë, ndërkohë që mua më duket sikur kemi kaq shumë kohë që flasim për Saliun edhe për Irisin, ndoshta nga ato sytë që zixëllonin te Irisit në fillim të njohjes së tyre, Neda. Ashtu është dhe do dëshiroja shumë që të vazhdoja të shija syt që i zixëllojnë Irisit, pavarësisht se sot po më duket pak më qefprishur dhe jo aq entuziaste. Uroj të mos ketë lidhje me Saliun dhe me takimin tuaj. Jo, qefprishur nuk jam, po jam e kam ullit që ke entuziasmin. Se e nisa me të shtatin direkt. Ka patur dhe më thënë situata me jo, së të jo, dhe. Jo. Qështë okay. Kam ullur pak entuziasmin, ka që. E dija, unë kemi folur dhe për ten program, kur e të berëm takimin. Në takim, kemi folur për këtë pjesë. Kur berëm takimin e... Unë së mërzitëm me Iris për të mpunë fare, absolutisht. Se ajo se interesi duhet të ngritur, pasaj po ullët janë zgjidhjet asaj, trurin vetë sfutë mund. Unë këtu jam se vetëm me Iris kam dalë gjithmonë dhe se jam, kam folur me gocë tjertë, janë afrure gjithë. Pero kjo, du më thënë që unë jam koncentrur për Iris, pëse doja ta njofja më vërtet Iris, kaqë. Oke, okay, atërë, shkëmi njërë të shojmë pjesën e partë të takimit për të kuptuar edhe se qëfar po ndodhë të mamë me Saliut edhe Irisit dhe e komentojmë pas pak. Bonjour. Oh, si e? Iqe që këta. Dhe sot kam një surpriz për ty. Ta heqë unë për të heqë të? Oh, sot për ty kisha më ndur beja unë një pjatë tipik italian, që unë kam marru shkollën për kuzhinjer, kur ka njerës që me intereson, dhe mund të kuzhinoj. Shumë e. Atere, ke ngre nga njerë karbonara? Po, kam ngre. Si e ke ngre? Po nga duart e tuaj. E të shikosh si do je. Kurioze jam. E të shikosh. E të hegur kripa? Wow, sa krip i hodhi, jo! I dhe shumë krip, kur do shumë një gocë, të thuë që ti kam të zemë. Nuk kënë gocë do shumë të jemë. Gjitë sa erë, nuk kënë nasë nevojtë i thush gjerët. Janë dhe veprimet, janë si flet, si e mëndonë, që ke mëndur për mund të nukë? Sa ka mëndur? Mund faktikisht ka mënduar shumë. Shumë mirë, ma shumë mirë o shumë keqë? Shumë mirë dhe shumë keqë. Ja, pëse shumë keqë? Po, se unë faktikisht nuk dua të zjasë shumë që ndrimin tim. Po erë dhe ti, edhe mi prishe planet. Normal, për të një amun, për prishe planet. Unë së të maj me zorë. Unë fund fare për tyri aty dhe unë, se
Të më vërte nuk kam një... Edhe unë për të rrëmë. Një interes fort për një gocë tjetër. Të më vërte dhe më qishtë e shkrytur nga një gocë, nga programi që më të pyti si vajti rruga, si... Kështu, kotë, kupton, një shogjerim. Që, unë e mora për shogjerim, se unë interesit dhe një ka... Kush gocë shkryte? Pola që kështu me livim, se kam shogje më vërte. Pero mëndimi im i parës ka qenë, nuk ka qenë pëse më shkryti Livia, ka qenë pëse më shkryti Iris. E dihën që gjithë kohën në një të unë prejke. E, ma mos e merë shumë të letë të mpunëm, se unë nuk dua që ti të dalësh me mu pëse jam qëni mirë, kuptonë, e kam qikë të në mendimin unë, kuptonë, nuk e di pëse. Unë dua që ti më vërtet të zjedësh mu pëse më vërtet e ke mendim se unë du sali unë, jo pëse është shtu dhe të kishe me keki botës. Okej, jo, gjithë si nuk e kam këta, se unë e kam vërtetu që nuk është se më intereson fakti i apo si e djali mirë. Dhe unë, them vërtetën, kam frikë, se fund fare kur apesh kaq shumë me një gocë, është normal që ndihesh qik që ke frikë se mund të ndodhi, pse kush e di, unë si the ti që parë, nuk jam koktatë, në zemër tatë, nuk e di që mund të kesh ti në zemër tatë. Pero fund fare, unë dhe njerësët si thash më kanë folë, që i thanë Iris ashtu, Iris si e ndjove dhe kur ishëm atje që imë këmë tha Artioni, si e do një gocë si ben ashtu. Ti ta shqipë theje për në të njerëzve tjerë, kur unë të them për shot, ta them për një arsye. Nëse unë e disë që po flasë, nuk flasë kotë. Po, e kuptoj, pero po them, kur ishë puna, që më thonë, si mund përqe ty një gocë, më të më ko e shjeti. Nuk ka rëndësi. Qynë? Po s'ka rëndësi, pa, a ka rëndësi për ty? E, për mu, jo, pero i ke ti, unë nuk mund t'i them tjetëri të më foli keq për ty. A i foli keq për ty, unë i thash, mus... Po le t'flasë, sa t'pun ka? Ishtë puna ke, kur njeri thot që ti e keq, e thot dhe mua, që jam unë që po dal me ty, e ti del me mu, se njeri thot, Salio e shtu, Salio e shtashtu, ti si ndje. Pro, kur momentja im thot mu, pse bëlqen ti e risi, kur ajo është e keq e përgjigjet njerë dhe su, si unë mos të temas gjatë, qatë thoja? Mire ke, ti thoja shtu. Ti është nuk ka rëndësi ma, mos je për rëndësi njerë. Pse ty të pëjshovi shumë që gjera që unë fola shtu? Jo, mua më vjen mirë që ti më bronë. Po puna është që mos je për rëndësi kash, hera partë e fërë. Po, unë fola se... Se po e zjasëm si shumë këtë më betë edhe unë jam duke i dhe rëndësi, duke mos su përpjek me i dhe rëndësi. Sali, eftove Irisi në shtëpinë tënde dhe kishe vendosur të gatuaje për të. Po, pse thash, ishte një pjatë që e bëj shpesë, shumë se është i shpejtë. E sidomos doja ta provonte dhe Iris. Po, kishe ndonjë dyshim se mos ndoshta Irisi nuk e pranon të ftesa? Ani, asnjëri se mori me zorë, po derisa erdhi. Dyshim a kisha apo jo? Dyshim. Çfarë do të them? Dyshim kisha? Mendoje që ndoshta do të thoshte edhe jo ftesës? Jo, ftesës jo. Kisha ashtu dyshim, se e më vërtet Iris e kuptoj që ka një interes, sa i lartë tani ishë me lartë interesim, unë këtën e kuptoj vetë, s'ka nevojt ma thënë tjerë, që interesim ishë me lartë se Iris normal, pero po them që ajo duhet bej gjere që ndjenë më vërtet, pëse unë nuk du që i tri i këtu, o të bej gjere që nuk i ndjenë, vetëm për pëse jam qëni mirë si folat dita, këtën nuk e duhet tënë, pëse s'lja marë për keq, më vërtet, për mu ish, unë fillova këten rrugën, ten për Korçë, si thuhet. E u futa e me njerë me Iris, se për mu do jetë gjithmonë gjera me mirë që më ka ndodhur këtu. Ja, do t'i diskutojmë të gjitha këto, sepse duat ndalëm edhe të këfakti që Sali u thotë është normale dhe është dukshme që unë kam më shumë interes për Irisin se sa Irisi për mua. Do t'i diskutojmë të gjitha këto pasit ju e abdisa informacione. Cetaphil, një prej markave prestigjioze të kompanisë zviceriane Galderma, që prej më shumë se 7 dekadash inovacioni ofron zgjidhje për problematikat e veçanta të lëkurës. Zbulo gamën e gjerë të produkteve Cetaphil në rrjetin ditë e natë dhe dhuroj lëkurës tënde për kujdesin optimal. Iris, pse dukesh më e tërhequr në krahasim me Saliun, po themi? Është e kuptueshme, ti je për një kohë gjatë në programe, ndoshta lodhja edhe ndihet, por gjithsesi mund ta shohësh që në këtë pikë të rrugtimit tënd këtu në përputhen edhe fakti që po komentoi që edhe Saliu ti ndryshoi ato parashikimet që kishe bërë ti për rrugtimin tënd në përputhen, pse nuk e sheh edhe si diçka pozitive? Normal që e shoh edhe si diçka pozitive, po mendoj se jam nxituar pak si shumë. Se okej, Saliu më jep shumë ndjesi pozitive, shumë i mirë, shumë i sinqert, është shumë djalë i mirë dhe më pëlqen shumë, e mendon veten, sigur, do të thënë e vëm veten në kputset e mia, edhe kjo gjë më pëlqen shumë. Po, nuk e di, duke qenë se u bota ka shumë kohë këtu në program, nuk mendoj se kam thënë shumë kohë, se sinqerisht jam lodh shumë edhe më duket, e kam thënë edhe në takim që më duket sikur Saliu është vetëm ai një dritë këtu, edhe çdo gjë është e zezë.
se ndjej vetëm negativitet, nuk duroj të asnjë gjë më, dua vetëm domethënë të kem vetëm një njerëz që të më japë ndjesë pozitive dhe asnjë gjë tjetër. Po e ke këtë njerëz? Paktën kështu po thua ti vet. E kam, po ndonjëherë më duket sikur nuk mjafton. Do dy. Çfarë do doje më shumë nga Saliu? Artion, çfarë ndërhyn kot? Mos ndërhyj kur nuk ke interes. Jo, gatuan makarona dhe shkon. Jo, nuk dua ty. Ti mos ndërhyj, ti mos ndërhyj. Në një takim aty me ty, shumë bukur dhe thotë. Kur flasësh herë tjetër nuk do të kthehem për gjigje. Herë aty që po të thej për gjigje, okay? Çat shqetësojnë takimat. Ndërhyn kot, po çat ndërhyn ti më valla. Çat kemë mu tani, çat përmendas, zun çfarë ndërhyn ti? E mirë, s'mas më mend çfarë thash për ty. S'mban mend çfarë the? E mirë, unë mendoj atë. Ish puna që ti futesh gjithmonë një se. Po futet se do të dalin në kamerë, zoti ma. E para, këtë takimi besoj pa të gjithë që më ka përmend dhe djali. Po, për çdo gjë vetëm ndërhyrje. Për këtë fakt, për ndërhyrjet e tua në takimet e tyre. Po, këtë mendim kam unë që Irisis më duket pozitive, me që gjithkon ka thënë këtë gjë për mua dhe mua Irisis më duket fare pozitive. E mirë, se është për të shpërbuar. Mbaje për vetë mendimin tënd nuk intereson njerëzit. Atëre çfutesh, futesh më kohë. Mjafton ti duken sa li pozitive ty nuk më intereson fare. Hajde, futun sho. As njerëz të tjerë. Fol, jam gjithkon, mua më jep punë. Fol, eta ja, e bravo, fol tani, ha, çfarë do thosh? Po s'kthem përgjigje sa që na shkalon se do të marrë unë vesh. Përgjigje, s'duhet përgjigje më ty. Po diçka përgjigje nga ato kujtova, ja, si kalamaj, ngacmon, ngacmon gjithmonë si kalamaj. Dhe kjo gjëra mos m'pëlqen. Ka, si kalamar. O vla, çfarë thash? Çava, thash gjë jo, thash çfarë po flit atë. Kam bërë gjë ty. Unë kam një mendim për gocën që keni për. Oh, e marr gocë pozitive. E mirë, mama, unë thash gjë për gocën tatë. E bëj s'them gjë, jam më të mirë se ty ato, ta them kështu stroq. Po ashtu do thuash ti se herën që shkon çfarë nuk the për Livian, po deri këto me çfarë nuk the për Livian, jo Livia s'është drejt. Po më ato i kam thënë, ja them prapë, vla, unë s'më çefum fare. Livia është shoqja ime, ka qenë shoqja ime, po deshi të jetë shoqja ime. Kur ka për të gabur ja kam thënë, mendimin, pasi jo të bëj çatoj. Nga që jam përmendur, më thamë bësh diçka. Nuk më ka pëlqyer shumë forma se si ka dalë mohabeti im, se si ka dalë duke siguron ka, i kam shkruar Saliut për më ngacmu. Jo, jo. Veç të bilesh unë thash aty. Unë di që Saliu ka kërkuar, domethënë me dalë me Irisin edhe me Livjen. Ashtu jo, fokusuar jo. Me Irisin shumë mirë, por kur unë i kam shkruar domethënë Saliut, është se kam pa gjithmonë si shok. Nga qiella i vjen për Italijet, oh. Jena gjinë dhe me thanë një situatë shumë të re. Edhe këtë gjaun duhet të them, se duke si kur të takimi thot Livia noshta mas po do të me mga cimu. Jo, jo, unë e thash, shumë rëndësishme për mu që të specifikot ka gjasë. Unë nuk kam pasas një interes të lejtë. Unë e thash kur folëm aty. Sa një ka thënë që do dalë thash, ja thash. Po, të produksioni kishte fanë, dhe me thanë, pelqimet e mija, Jo, jo, një sekond, një sekond, thash ashtu. Tani oj tum tamam gjerë thash. Unë sa dola që këtu thash takimi im ish me Irisi gjithmonë. Po, shumë mirë, por preferencat e tuaja. Ç'a do bësh do dalësh gjithmonë me Irisi këtu bla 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 thash. Jo, unë e di shumë mirë interesin që ti. Unë vetëm që mund të isha afruri isha aty pse ishim të lëmiritur një soje me atë qyë. Po, le të më fol disa. Po pastaj folëm, i thash dhe Irisi, kemi një sekond me thash. Jam të thënë njëjtën gjë, jam të thënë që unë e di shumë mirë interesin që ti ke për Irisin, edhe gjithmonë e ke. Po, fokalizoni para të më afë, mos më bëj kot më bëj. Ti ke ardhe, unë më ke fan. Unë kisha dashur me dalë me ty se të shaf më shumë sikur je më shumë te bota jeme. Po, atë në kemi. Nuk jam të thonjë tjetër. Okej. Mos mos më thua, ti ke unë të thash, unë shoqëri. Unë të thash, ha? Në një moment ka patur një pëlqim mes ju të dyve? Për mua jo, më nas për ajo, më vërtet unë. Ja, më asnjëherë. Sa ju çka të fash Tajana? Për mua. Ne më vërtet kemi folur, pse kemi folur shumë nga puna që ne jemi një situatë re, unë e re parë që për i ka i shumë kërë Shqipëri. Po, ka patur fillimisht një përqim mes ju të dyve dhe më pas është këthyre në shoqëri. Keni kuptuar që nuk ka diçka më shumë. Po, mund t'ishte që mund t'isha... Ja, ti produksionit i ka falë, mundu me dalë me Livje, e produksionit ka falë. Për momenti, Livja ka shumë kërkesa, është të vërtet. Unë ka mesajë që i thamë, po pse se Livja ju ka kërku me dalë me mu, edhe ju i kini thanë, jo, edhe më kanë thanë, jo, Livja nuk të kanë thanë kërkush, jo. Po ti për momentin ke shumë djemë që i dojnë me dalë me ty, kështo që du të mu nalë dhe sekonda. Dhe me thanë që ti e ke shprej një preferencë, nuk mund të muhash këtë gjo. Preferencë, ta një pse, o, e shtë ajo aty, bës të ishte ajo dhe mund kishim dalë, ta them shtu. Ja, e shtu, e shtu, e shtu, e shtu, e Me qënë se jemi në këtë situatë dhe ka patur dinamika edhe javës që shkoj në situatën që u përfshi Livja, ku ishte i përfshirë edhe Saliu, duhet pyes edhe Irisin për atë situatë, me qënë se javës që shkoj nuk ka qënë prezente në studio, duke qënë se ju në këtë studio keni mundësin që ta njëni njëri tjetrin në të gjitha drejtimet, jo vetëm në aspektin romantik. Si të duk a i momenti Saliut ku ishte në mbështetje të Remilit, po themi, për të treguar gjithçka që mund të dinte nga jashtë programit për shoqen e ti, për Livjen? Faktikisht më sa Leon kam fal edhe në telefon, edhe mi ka thënë para se do të thënë zhvillohesh në program, kështu që unë i dija. Edhe
duket normale që Saliu mbron të drejtën dhe se faktikisht shoqë mund të kemi ose shok, po do mbrojmë të drejtën, se mund të kemi shok të dyja palët, po do mbajmë nga ana e drejtësisë. Dhe mendoj se Saliu mban nga ana e drejtësisë me syrin e tij. Livia, unë thjesht nuk... Cila është e drejta? Si masit ka drejtë, për qa? Dhe me thonë ti situatën... Pra atë që ka pa aji ose që ka ngjuar aji, nuk e di. Unë me shumë komunikim ka me Saliu normalisht, se sa ka me ty ose me Remili. Me Remili nuk kam pas shumë komunikim të kokë, shu që nuk e di. Dhe unë mendoj që Saliu ma ka vërtetu, që gjithmonë ka thënë vërtetën. Edhe unë mendoj që Saliu ka drejtë për atë që ka thënë. Shu që... Unë jam Zoe, nuk jam si Saliu, që do gjana preferim asë mi thanë. E the dhe javë në shkuar këta, nuk lejojnë. Po pra, po pra, se dhe unë doja t'ja përmendja. Ti këtu në emision, me gjithë nejtë që të bësh teatrë, të bësh lojë, nuk ta lejojnë më unë, Livia. Ma thuj po këta që ka Saliu për të reguar më tepër. Javë në shkuar, ta them unë i risë, kur ndërhyri Saliu në të njëjtën debat, pra këtë debati famshën i saj dhe i Remilit, Livia ka thonë tekstualisht një fjalë. Unë mund të them shumë për ty dhe ishte për Saliun, por nuk flasë, nuk dua të lëndoj njerëz të tjerë. Dhe unë më lindë drejt mendoj që njerëzit e tjerë janë irisi. Pra, që ju keni hyrë një qorso kak, që dhe edhe ti di gjëra aty, por nuk e thua sepse qen ke zonjë. Po pse unë do të lëndoj dëshirën, më thon, unë nuk i takoj njerëzit. Ta kam sqaruar edhe herën tjetër, dy gjëra. Unë dal si njëri që nuk mbrohet, por nuk jam njëri i till. Dëgjoj ta mbaroj. E para, me këtë sjellje ti tallesh me ne dhe me publikun, sepse ti i hedh këto shashkat njësoj si Remili dhe nuk nxjerr asnjë prov, pra ne mund ta ludojmë shumë gjëra. Apo do të shethe mua. E dyta, Livia, është aftësia jote për të mbrojtur dinjitetin tënd. Sepse në qëse do më pyesin mua, Saliu ishte fiks si që keni u Shkodran shprejnësi 7-13, pa pik lidhja në atë tem, dhe s'kishe se të mbanë të farë i qëndrim. Pa pik lidhja, se të këtën shumë i më thotë forë, qa të bejti, të ishë patë dhëtë, qa fletë shtu. Viktorin bajti në qëndrim tjetër, ju ka të dyve shok dhe thajtë, disë shpuna janë të dy të rritur të zinë vetur së nga trojëm. Jo, nuk e shtë ashtu farë. Ti i pari që thu, ti, Livia, ke gabu që i afru një njeriut që ty do t'kishtë të shkatru. Kështë që ti, dhe me thanë, man anën e një njeriut i keqë. Ma ty t'ka shkatru mushë, s'm'ka bërë asgje mure, minë m'ka ndetur afu ditë për ditë, unë tu jam vedë. Nuk ka që normale që ti djallë, që ti kthej shpatë dhe kjedri ti. Nuk ka që normale që ti djallë, një njeri që i vjen ditë për ditë me mu, që unë tu s'kam asë njeri, rinë ditë për ditë për mu e ku më thotë mbro, mos të mbro, s'ja me idho njeri, unë vjen keqë. Ti ke pas ma shumë komunikim me mu, kina po gjithë okay, thonë, unë okay, e ti ma shumë. Ok, ma momenti që unë pash, atë të njërën aty posh, i ti gjeshe, bjeshe. Ju ka manipulu. Oh, ma manipulu re, po e shikon ti, ma nuk isha i që më ka thënë të shtu. A i s'u ka ven asë në presion, asë më ka thënë të shtu, asë më ka... E kam thënë unë me dëshirën time. Olivia, po në qofë të është këshu, pëse si vërtetan do të gjëra. Ka, tu jo nuk është ashtu, po deshë, ma mos du mu pëse e fole. Pëse u da një njerë dhe i theja shpa. Jam tepër e pastër, s'kam ba as i gjatë. Kina kanë dëmonë blok, një kojik, një kojik, një kojik. Në qofë se është këshu, po na jep prova neve se ty po t'i rëtë bashkë, ti thunë jam e pastër, po ku të besojmë ne që ti e pastër? Unë, në jetën dhe anë, në falerisë, dëshpitarë ku njërë, pra përndaj a i ka ndërhy. Mje prova, unë jam njëri që i del, nuk del me telekamer që jam të ba, që jam të ba. Unë e di që kam ba, unë më më thëmë nuk e kam ba, kështu që jam shumë e qetë, kina kanë gjithë shumë grup, e shumë gjana. A mirë, tu nga tërë është të unë jam gjinjeshtar, mirë, s'ka gali, unë s'mi të reso, pero mos pëthu, pse nuk, pse ke folur, ke mbroj dure mirë, pse normal, unë mbroj gjerën e parë, kush dua unë. O Sali, fakti që ti, dhe me thanë, për mendimin teme, si e shaf unë, edhe besoj se e shofin tanë, ti kërkan prap një komunikim me mu, dhe me thanë, ne kena pas mundësi me usë qaru, pse, nështë a jenë dhe në fajnë, Kysh, ma që qa që dojë unë të në mes, të në mes, mu vedëm se modhja i zuz do thoja gje fare, pëse nuk isha shtu, pra ka një kur një shok që më kanë detur dit për dit afur, që unë ka këtu jam vetëm, e o e një se ka! Jeri, viktima manipulimit, a i flet kesh për kjetan, edhe ju fut mes të tante, unë e di shumë mirë, i di tala gjarat, a ju fol kesh, ju afron, ju halë, ju fut, ju ban, ju ka fut shtu, në qarap. Në të dëgjoj pak në jetën, në qëfar mendimi ke për gjithë këtë që po diskutohet? Për faktin që Livia i thotë Saliut që je viktime manipulimeve të Remilit, po edhe për përfshirjen e Saliut në gjithë të histori? Po jap dhe të drejtë, Bora, se tani, të vi Saliu një djarë të zhuar, një djarë që ka eksperiencë në jetë, dhe thotë, ore, disu shpuna unë mbroj Remili, se Remili më ka qëndruar afer, Remili më ka ndimuar, më ka quar për të ngrohen për të pirë,
Po atëherë të njollosës vajzën në huaj se ti nuk e nuk e ashtu, kam thënë gota. Nuk e është ashtu, pse tani ti e ktheve ashtu, kam ndën kapi. Nuk është ajo, diçka më thënë ti vetë një sekond. E di çfarë do të thënë. Pse nuk mbrojtë një vajzë? Pse nuk gënjeve? Duhet kishe gënjur, po nuk ka parë gjë. E di çfarë është. Mira, shumë gjë gjë në mes, një sekond mos ja fut. Pse u ngrihem në mes? Sali, ta ja. Po kam gjë pra. Jo, jo, pse ti tani bën një pyetje tani nuk më ka asnjë mikrofon. Është skandaloze. Çfarë është kjo punë? Logjika jo. Po, më shon tani, hop, mos. O shë unë bjene i ju. Të lutem, unë të gjojë me që nuk o. Listë së programit ju lëmë. Para punës së skandaloze e rrisë logika jote, si që ta dishti si informacion, barën e provës, e je pa i që akuzon, pra e ka i që akuzon, se gjithë mund të ngrijeme në këtu dhe të akuzojmë njëri tjetrin, po duhet i provojmë gjërat. Nuk i takon njerëzve që akuzohen provojnë gjëra, që ta dish si informacion se është skandaloze kjo që thua. Unë ndaj të shikoj mirë në spital regular ti po thua skandaloze. Çfarë do të dinë para gjithë njerëzve? Çe duhet gjinë gjithë para njerëzve? A jetë pyetje vetë unë se po flet vetëm ti me logjikë, me logjikë edhe me ligj që ta dini, ai njeriu që akuzon je prova, nuk jep njeriu që është duke ndem mirë bukur në shtëpi vet dhe akuzohet papritur në radh parë. Në radh dytë, o Sali, në asnjë moment nuk të dëgjova ty duke thënë, disi është puna, unë kam qënë vetë dëshmitare, kam parë vetë, mendoj vetë dhe e thashtë. Jo, ti the, ke 2 orë këtu që po nga të regonë gjithë marrëdhënien tënde me Reminin. E normal, pse juve thoni pse i tregove, pse tregove, pse unë unë gjerë fort sot të njerëzit pse i tregoj gjerë. Nuk është kjo, po të humbet kredibiliteti. Çka kredibiliteti, unë thash vërtetën, thash vërtetën. Po Sali, thash vërtetën, çka kredibiliteti. Po Sali, duhet ta shpjegosh të gjithë skenën që ti ke parë dhe që dyshon. Ogeta, duhet ta fillosh nga fillimi dhe ta shpjegosh të gjithë. Po Ogeta, tani shikoj se jo, se s'do të thiçi mund ta nxjerr. Pse s'do ta nxjerr, pse do bësh një? Po për shtehem, po për banalitetet që bëni ju nuk ma ndjen fare. Po për çfarë bëni banalitet? Jemi këtu. Themi që ne banaliteti jemi këtu. Ne banaliteti flas, flas për marrëdhënie me goca, çitojë banalitet. Për çfarë do flas për historinë? Do flas për ose librimi që ju vini nga Italia, që nuk dëgjoni se. Po, ma çfarë janë të gjerë? Ma çfarë flisni këtu të gjerë vi nga Italia, vi nga ndë. Unë vi nga ku do, ma çfarë flet? Në rregull, pra dëgjo çfarë po them, o burri. Ke njëri që flet vetëm ti, që do të fush gjerë, nuk bësh ashtu si thotë ti. Ti flas, po mu dha fjalën, po ose të kush jetë tani. Çfarë më them, pyete? Pyete me kë, me kë? Pyte ti çfarë? Ti përcakton me këri Lidhja, ti përcakton sa flasun, tashi nuk jeni në Napoli, këtu në Tiranë. Ma çfarë do të thënë janë, ma çfarë janë ato gjëra që fusin mes Italisë? Je jeni juve që bëni njerëz të të dinë shtu. Ato që i the puntatën e parë Irisit. Kusho se të nxorra syt nuk ma çfarë thash duke qesh tani mos e fusni këtu. Ne ta mos e bëj, mos e dramatizoj. Çfarë ka zgjuar se nuk është ajo shtu? Themi gjithë, ma mori për këtë gjë që kam unë aty parë. Atë re unë. Në rregull, ajo ka standardin e vet të cilin ka. Ma çfarë standardi? Çfarë standardi keni juve? Ma çfarë çfarë është kjo, ma çfarë po flet këtu? Unë kam këtë argument, o Sali dashu që dëgjo. Nëse ti vjen në këtë studio dhe thua, unë mbrojtja Reminës se e kam shok. Është normal. Do bie kredibiliteti. Është normal, shoku do mbrojtë ai që mbrojtë. Po çfarë thua? Po çfarë thua? Është kredibiliteti pra. Është kredibiliteti. Është vërtetë, no, thash gjerën si ishte. Gënjer ti nuk e di. Sa mund të jetë koka e vërteta. Gënjer ti, mirë. Për të mbrojtur njerëzit, po të më kot, pasuri. Se sa ishte kënuta. Ai shok me të dyje edhe me Remilin edhe me Livin. Ti ke zgjedh një anë aty. Bravo. Ke diferencu, bravo. Ke majtë anën e Remi, bravo. Edhe ke hedha, edhe Livja që po, pra, ke hedhur, o këra kam të në përte. A i a thot edhe sytë, së më të afot të të mirë. Nuk është të afot të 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 bravo kamerave, pa njërë. Nuk është të moment, jo, jeni të gjithë shumë të përfshirë dhe arë gjithë nuk është të përfshirë. Nërkoj që duhet pa tjetër të fokusohemi të këtakimi i ditës të sotme, kuptoj që rjeda e këti diskutimi me zi mund të mbyllet, përsa ko gjithë keni për thënë nga një mendim se prova edhe fakte tamam konkrete nuk kemi për ta sqaruar tamam këtë histori. Shkojmë tek pjesa tjetër e takimit dhe komentojmë takimin e Saliut edhe të Irisit. E djon, unë se kam parë shumë, kam parë ca pjesët e programit. Që i tishe me të në qunin tjetër që i e si të kondendonin, ajo tjetër, si qëhet, e shokoj ajo të. Një shok duhet ta kuptoj tjetërin. Në moment duhet tjesh, si të mos... Disa herë. Ma lere, thu mos thu, se tani ajo mund ta kishte bërë. Ti mërkesh kur ta them për shumë ulli herën, mos të bëj këtë gjë. S'ka mu, s'ka nevojt ma thush fare, pse unë e di qa duhet... A si... kupton ti? Deri tani po, deri tani, pas ti nuk e di. Mirë, deri tani janë rrugën e dorë, je perfekt fare, po kam frikë se mos të dalin në i gjë këshu. Qysh? Kondio, në i gjë që unë mos të përqesë. Deri tani, nuk ka njeri që nuk të ka përqyë, seriosisht. Gjithë kam pëlqyrë. Be, që... A dhe duke është kështu si perfekt, atë më... Shumë. Në tragë pak, jo. A unë perfekt nuk jam, mos ke frike, kam dhe unë budalikjet e mija.
zgjodha edhe këtë verën, se që është një verë afur atje ku jetoj unë atje në Itali. E kur e pash, thash, syke doja të cidhi atë që këty, botën tim atje në Itali. Kësuar. Hëngër buku, në gopë? Bu, s'maj, në gopë. S'haj? Po të të haj, është është parë. Në gopë, apse, në gopë me të shukur këty. Po emocionove? Ajo, po, gjithmonë është emocion kur flasë me ty, pëse të ke një gjeti që më shikon drejten sy, e unë se kuptoj se gjenjen, se nuk e kuptoj, je para gocë që nuk të ledzoj dot, që je para femre që nuk më kuptoj, e majtë në distanzëm. Praktikisht, unë jam shumë ledzushme në zakonisht pjesën më të madhe të kozë, po nuk e di, me ty asë unë vetë, s'po ledzoj dot vetën ti, me kam shumë problem të ndaj. Basë më duhet pak më te për kohë. Për them duhet te thapët sikur, o si të them, kupton, mos nuk du të gaboj vetë. Ma ishë punë, pëse unë di qa duha, kupton, di që në të moment du ty, du të njofë ty më sa më shumë. Zakonisht, je tip që hecë në apët shpeta në një ohje? Fare. Pëse unë, je, se i bej shpet, dhe më thënë që nuk më intereson. Gjenë, dhe më thënë ti e gati për lidhje serioza. E unë, jetën time, nuk du një gocë e mirë. Aty është problemi, unë duha një gocë që dua më vërtet, kupton, nuk ish problem. Unë ke kam problem që anë gjenë ti për mu. Unë në tërë moment për shiko që anë gjenë unë për ty. Se unë a një problem im ka tërë jetën ka qenë që mu më duke shumë erë kam patur të në frikë që unë nuk duke që kështë kështë anë gjenë. Po se duhet të lidhëm, lidhëm të mamë, zjusë lidhëm fare. Kupton, kjo i ka qenë gjithë momentim i tërë konë. E kur vjen momenti që ti si the ti ke frikë, po frikë kam, normal që kam frikë, pero tani qatë bejt, nga frika të ndërpres, dhe më marri frika. Unë po se gjitha si dua nuk martohen. Po në qovë sa unë dalë nga përpudhën ti, si dhe jetë vërdimstia jote? Po dole ti, bie vlera për mu që ti ka dhe një të vjerë që unë kam vërë. Do rrishë më në Shqipëri? Unë po rrishë Shqipëri, po dole ti, bie vlera për mu që ti ka dhe një të vjerë që unë kam vërë për ti. Do rrishë më në Shqipëri? Unë po rrishë Shqipëri. Puna është unë jam lotë shumë. Jo, dhërmirë, për të një jetë, nuk të da... Lovas u gjukuar, u dënuar i për seriozisht, nuk duroj më të kem debate të kota me njerëz që përpiqen vetëm mbrishin atë qetësinë time, thjesht du të largohem dhe du të kem atë paqen time. Edhe ti je vetëm peng që mund të më ngelin nëse ti ikën nga Shqipëria, vetëm sa unë largohem nga përputhja, kështu që nuk e di se si do jetë. Shkuna, se di se është se unë e maratonikjen të atë nga përputhën. Se e vetëmi, e ke përësysh ti e 1% e mira aty, a kuptan edhe 99% unë seriozisht nuk i duroj të për njerëzit. Për e pe kur të thash unë atje më puntat që ti thash, do vi një moment që do luftosh për një gjë që ka vlerë pas taj. E se këtoj po, është shumë e vështirë, sinqerisht, se jam lodhë shumë. Shumë për dhe unë, po nuk e shumë po e kaloj letë. Po rri këtu, po bej, unë kam lënë shoqëri. Po mos se nuk është një gjë, madhe të rishë në Shqipëri, së është gjë e keqe. Jo, nuk ishë puna të rishë. Buntimin që po e kaloj keqe, po... Nuk ishë puna të rishë në Shqipëri, ishë puna të rishë vetëm. Mirë pam të pjesë të dytë të takimit të Saliut edhe të Irisit, që do të komentojmë vetëm pas pak, sepse duhet ju jap disa informacione. Me fillimin e stinës së pranverës, na vjen natyrshëm që të mendojmë për ndërrim garderobe, për punimin në shtëpi apo të investojmë tek vetja. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që kuleta juaj mund të bjerë dakord me dëshirat për planifikimet që keni. Ndaj, për të marrë çdo vendim me lehtësi dhe për të plotësuar çdo dëshirë tuajon, ju vjen në ndihmë Credo.pikal. Credo.pikal është kompania ku ju mund të financoheni deri në 200 mijë lekë dhe i merrni paratë në dorë për 15 minuta. E gjithë kjo vetëm me kartë identiteti. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që kredia e parë me një këst është falas. Pra ti mund të marrësh deri në 80 mijë lekë dhe të kthesh po aq sa ke marr. Iris, si ishin pastat e Saliut? Tash tensionojmë pak situatën edhe nga gjitha ato diskutimet e më parshme. Pastat ishin shumë mira, po unë kisha pak siklet faktikisht nga kamera, se ishin shumë trasha ato makaronat, edhe nuk e aja dot. Po Saliu t'i ngeli atre, se mendoj se unë mendoja që nuk ishin të mira, po i thash, ishe shumë të mira, atë është nuk i haja dot, se kisha siklet. Plus që jam miku dhe oreksi pastaj, edhe po nuk ishin të qeshë shumë të mirë. Pse të iku Oreksi? Po nga bisedat, nga Saliu, nga
Gjitha, nga pak. Të gjitha, do t'i flasim të gjitha, po Saliu po tregonte edhe që të kanë ndjekur, edhe kur nuk ka qenë vetë pjesë e programit, madje po fliste edhe për ato situatat që ti ke përjetuar në program me Lean, edhe me qënë se erisoli Saliu këtë si diskutim, do doja të të pyesja si që ndronë sot raporti yt me Lean, a ka patur sheshim të gjitha gjërave që jeni përfshirë? Jo, është po njëjtë, edhe i njëjtë do vazhdoj gjithmonë. Nuk ka patur asnjë lloj përpjekje. Ma demonstrojnë që vazhdojnë ngasim nga ana tjetër, kështu që për çdo gjë, domethënë në të gjithë, si them, në çdo pjesë të jetës time ka ngasmime, kështu që si dashurore, si shoqërore, kështu që edhe është përkeqësuar, po më tregon se do të më përkeqësuar, jo, se unë thjesht kam reaguar, kupton? Po durojmë, vazhdojmë durojmë. Po me qënë se ka kaluar dhe ka shkohet dhe gjyrat më mirë është të lijen pasë dhe të sheshohen, a keti ditë shka për të thënë Lea sot qofte dhe për të ndaluar gjithë të gjyre që ndoshtë aty të bezdisin? Nuk kam interes fare, letë vazhdoj. Gjithë të cili të regon vetën e vetë, këshu që... Edhe madje do doja të flisa duke qënë se së shumë prezent së tasaj edhe në basë se më bronë do të vetëm, po këshu jam dje unë, duke qënë se më pytet. Okay, mirë. Mirë, t'i kthehemi edhe një herë takimit me Saliu. Unë tani ti po i thoje Saliut që të duket perfekt, aq sa edhe të frikson pak. Çfarë do të thuash? Siç po thoja që më është ndërprerje, jo ndërprerje, po e kam zbutit që ka të entuziazmin se është pak e frikshme kur e merr diçka me vrull, edhe vet Saliu më ka thënë këtë gjë që nuk dua që ta marr me vrull, kështu që si të bën të ndihesh, Sali, të thot një vajzë je perfekt, por kjo më frikson fakti që ti je perfekt. Mire ka, vërtet ashtu është, edhe unë kam budalliqet e mija, si të thua, normal që i çdo njeri ka. Tani ajo ka të partë mirët e mija, e nuk duhet them duhet të shikoj dhe të keqet, se shpresoj mos të shikoj kur. Pero kam dhe atë në pjesën dhe unë, normalisht si njeri. Iristi po i tregojë Saliut edhe për ndjesitë tua, për gjithë të eksperiencë që ke kaluar në përputhën, por cilat janë ato situata që për ty kanë qënë më të vështirat, situatat më të cikleqme apo që të kanë dëmtuar më te për këtu në program? Normalisht... Të kanë bërë sot të ndihesh edhe e lodhur? Po, normalisht janë ato situatat e fillimit që sinqerisht jam dje prerë në besë, edhe jam dje shumë e lënduar, familjen e kisha largë, kështu që kam pas dhe të vështirë, tani kam afër, kam pak më të letë, po nuk e di, ato kanë qenë shumë, ka qenë shumë periudhë vështirë, se edhe nga jashtë, dhe më thënë, kisha sunë me gjithë andej, po shkonë vetëm për tërës, si që kam thënë, edhe tani gjë gjë kam marrë për mirë, po thjeshtë më kam mbyllur pak ajo pjesën. A ka një person specifik që ti, po themi, ndoshta fajtor nuk është fjala e dur, po që e sheh si problemin e gjithë rrugtimit tënd? Problem nuk do thoja që do kishte, sepse ka kaluar një periudhë gjatë dhe normal që çdo njeri lodhet kur investon aq shumë. Kështu që nuk besoj se ka ndonjë problem, thjesht ka ardhur koha dhe mendoj se jam lodh pak. Iris, të ka rënë entuziazmi tek Saliu, sepse gjatë takimit faktikisht u duk një atmosferë tjetër, ndërkohë që ti thua që më ka rënë entuziazmi. Çfarë është ajo që ty nuk të pëlqen tek Saliu? Nuk ka asgjë që nuk pëlqen te Saliu, thjesht kur e kupton që po jo po jepe shumë, po ecë me hapa shumë të shpejt, të frikson pak kjo gjë. Unë e thash edhe më parë, ti ke një kohë gjatë që je pjesë e programit edhe në këtë moment je duke reflektuar lodhje, gjatë gjithë kohës tua më ndikojnë shumë situatat në studio e gjithë shka tjetër. Madje mund të themi që në një pikë të caktuar ke menduar që edhe të tërhiqesh nga programi, por vetëm ardhja e Saliut të bëri që të qëndrosh edhe pak më tepër. Pra, siç e the edhe vetë në fillim të programit, ishte ajo drita e bardhë për ty këtu në studio. Pa. Por sot duket se kjo lodhja po të pengon edhe në njohjen tënde me Saliun. Duke analizuar të gjithë situatë, dua të pyes ti çfarë mendon të bësh me eksperiencën tënde këtu në përputhje. Do që ta vazhdosh dhe të japësh realisht një mundësi kësaj njohje apo ndihesh tërësisht e lodhur edhe ndonjëherë mendon që është më mirë të largohesh fare nga programi? Sinqerisht ndihem shumë lodhur edhe e mendoj gjatë gjithë kohës që të heq dorë nga programi, se është edhe kjo që vin njerëz të ri edhe energji të reja, kupton, edhe thjesht të mbaron ajo bateria sociale dhe ti nuk duron dot më. Edhe thjesht do të distancohesh nga çdo njeri. Kështu që Sali, Risi thotë që vetëm për ty po qëndrojnë në program.
Po nga ana tjetër është shumë e lodhur nga gjithë eksperienca e saj, nga gjithë situatat e saj. Në rast se ajo vendos që të largohet nga programi në ditët në vazhdim, po themi, po ndërkohë do që ta vazhdoj akoma më tej njohjen me ty. Ti në këtë pikë që je me eksperiencën tënde në përputhje, do zgjidhje që të vazhdoje eksperiencën dhe të njihesh me vajza të tjera apo është kaq fort edhe pëlqimi për Irisin sa ndoshta nuk të intereson fare pjesëmarrja në program, thjesht do dilje për të njohur me Irisin jashtë? Them një gjë, unë kur erdha këtu erdha me vërtet me qëllim të gjej një gocë që m'pëlqen. E unë atë qëllimin për tani e kapa. Se nuk po shikoj anën e Iris, po shikoj anën time. Unë kisha kohë që nuk theja kohën për të shikuar gocë të tjera. Unë që kur e takova Iris, mos më vi për keq për tjerë, se janë din mendimin tim, janë shumë gocët i mira. Ma s'ka kuptim, dhe kur javën e kalur s'ka qenë, s'ka ngritur njerë kokëm, se gjithë thojerë që kam ardhur tu, ka qenë ajo para me, unë shikoja gjithmonë aty, kisha si pik, punë dofisë, kupton? Kur mungovi javën e kalur, shikoja që nuk kisha ku të shikoja. Nuk e di sa qëllim ka trim këtu pastaj. A unë do ta respektoj si zgjidhje, pse njerë që ajo, tani më po bej shumë për atën. Jo shumë, po bej atën që kam për të berë, detyrin time, si thuat. Pero momenti që ajo zgjedh tiki që këtu, unë kam lënë familjen time andej. Kam lënë shoqërinë, kam lënë gjithë çka që kisha andej për të ardhur këtu. E unë e di që ajo shumë e lodhur, e unë e ndjej atën, e për të në vjen keqë dhe mund, se kam ardhur ndoshta në kotë keqë. Eda, qëfar i këshillon të dyve në këtë pikë? Qëfar do t'ishte zgjidhja më e mirë për të dy? Sepse ndoshta kjo lodhje i Irisit edhe qëndrimi në program, edhe kur nuk e ka dëshirën, ka ishte madhe për që në program, pa varësi se dëshirën për të njohur Sali unë e ka, po mos e prish raportin e tyre? Absolutisht që ndikon, Bora, dhe unë nuk do doja kur që pavarësisht vendimi që do marrë Irisi, dhe Irisi është një vajzë që është shumë e vërtet. Pra, ashtu si që ndjenë e thotë dhe nuk rritë të kryoj skema në kokën e saj. Dhe ajo që thotë është e vërteta vetë. Qoftë në herë është e drejta për e gabuar. Por, ama nga anë atitër nuk do doja që vetëm nga afeksioni dhe nga lidhja që ka kryuar me Saliun, të hishte Saliut një mundësi si që është kjo emision. Sepse është ka një farë vërtetësie që okej, ti ke lënë familjen tënde dhe ke jetën tënde atje në Itali, por po gjërat që ke fituar këtu dhe ke kryuar këtu të humbasin, të ikin, të zhduken. Bile që programi për mu, mendimim që program, është ne kemi një tip shtu në Itali, thojmë, është qikë ndryshe. Funfare këtu, se vjen me qëllim sinqert, s'ka problem, këpëton, nuk eshte ajo, u kam një shok, si thamë që parë, një shok edhe se ka ndodhur të gjerët, unë marrë vetëm të mirët këtit program. Absolutisht, pra, dhe unë mendoj që përgjirë të kësaj gjithë. Ajo gjera me madhe, fundfar ishë normal, gjera që do marrësh me vete më shumë, eshte ajo. Jam dakord, për nuk është mjeftuash. A dini se kush ka prish punë mes kësaj mardhanje? Si? A dini kush ka prish punë mes kësaj mardhanje? Remili, pse nuk e thu që t'ka fanë për Irisin? Që ti je demoralizu shumë? Abe, ajo është bërmazi, gjithë më kanë folur që kanë thënë jo ashtu, unë shikoj, që a mjep mu i Irisi, unë po shikoj fare që eshtë, si eshtë ajo, unë ajo po më dzirë pjesën me të mirë time. Shoku Remil i ka thënë që një vajzë si Irisi, përsa mund të adoj një djallë si Saliu, nuk mund të rinë me te se ka nevoj për një burë me lek. Se unë se bësë kurte. Pse nuk e parlon që ishe shumë i demoralizum për këtë pjesë? Mirët, kur njeri thoshtu që ato bedo, apë fishe zjarë, normal që... Po kur shta që Saliu është i burë për lek? Ja, unë po thëmë që ka fatë Remili. Atëherë, pëse nuk po i ki me Saliun? Unë po thëmë, ale... Ka, palidja, uaj, Irisi do një burë për lek. Saliu ka kanë me mu, kur po bashim të muhabete. Po, kemi falu. Saliu ka kanë shumë i ndikum për kësa i gjallë nga Remili. Mira, mani, ju lutem me këto komendit që e shumtuar. Nuk e shumtuar, ka shumë të teta. Kusht të dojë fakti që i diskutoni mes njëra tjetërës? Jo, jo, kjo është një muhabet që unë kam ba me Saliun, edhe e ka ba dhe Remili, edhe Remili ka fanë. O Sali, masu je për Irisi, se aja ka nevoj për një burë me lekë. E ndjolla unë, mirë, aji ka thënë që ka thënë, unë e kam djurë. Ti ke kanë të i demoralizu komplet, ti nuk fiqe ma. Jo, them një gjetë, ani nuk esh si njeri do më thoj shtu atëre do qesh, normal që nuk qesh. A undikove?
Bo, unë ndryshova nga nëntarë. Sali, ty ta japa të përshtypja? Sikur dua një burr të pasur. Unë jo, se vërtet, unë e tani di shumë mirë që unë kam që 17-18 vjetë që punoj vetë, isha ashtu nuk punoja vetë. Po, për thot Remili. Ne, se nuk ka probleme në Remili. Normal, Remili, kush ka thënë njërë të njëfë më shumë kopë se kanë qenë program. Po, jo, pra, të pasë ka shumë mendimi për Remili, po, ka qenë një mendimi atit, që ma tha mu si shok, tha shiko, a va, shiko. A vë ti se ka drejt, ti për mu ka drejt, Remili, ashtë vetë. Nuk kam thënë drejt, ku si mund të di u se ka drejt, ojo, unë po, deri tani, kam ndryshur anë state. Ja, po një i tërë. Kjo është, unë s'le asë njeri të futët mes mu e Iris, kjo është problem. Unë nuk le asë njeri të fusët mes mu e Iris, po u prishëm se jemi në dy, do prishëm, ka. Do të shojmë, kemi edhe pjesën e tretë të takimit për të ndjekur me ju të dy, edhe do të kemi prap diskutime këtu në studio, por për pare kësaj do t'ju jap disa informacione. Zgjidhja për problemet me kockat, artritin, reumatizmin apo mungesën e lëngut sinovial është vetëm një porosi larg. Oben suplement 100% natyral ka bërë mira persona anën banglobit që t'i harrojnë një herë përgjithmonë problemet që lidhen me kockat, nyjet apo kyçet. Rikthimi në lëvizshmëri normale fal Oben është kryefjalë botërore e mjekësisë bimore me efikasitet të lartë dhe rikuperim të shpejtë në kohë. Rezultati është i vërtetueshëm sepse suplementi Oben ja ka dalë më së miri të shmang probleme serioze që lidhen me artritin, osteoartritin, osteoporozën, reumatizmin dhe mungesën e lëngut në kocka. Oben ka formulën më të mirë për rigjenerimin e kockave dhe lehtësimin e lëvizjeve tuaja. Përmbajnë 60 tableta të cilat përdoren pa recetë mjekësore dhe nuk kanë efekte anësore. Porosi tani në numrat që shfaqen në ekran në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe përfitoni falas kremin kafuri i cili është me bazë kamfuri dhe bën lehtësim të menjëhershëm të dhimbjeve. Gjithashtu e gjeni edhe në faqen e Instagramit oben.al. Lëviz pa dhimbje vetëm me Oben. Shkojmë tek pjesa e tretë e takimit. Gjera atë qëtu? Po, shumë rëhante, jam për të si. Jesh vendi ku duhet t'jenë tani. Uuu, romantike kjo. Që ne së t'i si romantika, apo jere? Ja, i di për zëtë një. Në fatë ti kisha mëndur një gjetë tjetër për takimin, pero thash ishë qikë shpetë tani për t'a berë. Pse që kisha mëndur? Jo, tani po t'a them... Jo, tani e du. E eqë për takimin tjetër, kuptu? Jo, e du. Pse, tani... Ska gjë, ma thujte. Jo, nuk t'a them kur, jo, s'ta them. Se është normal, është një gjë që se kam bërë asnjëherë, por e kam me ty. Do të propozosh për martesë. Jo, e, a vash tani. Por është më vërtet, është një gjë që e mendova shumë se është... Mendoj gjëra me bukur që mund bëj, që kam mendur. Do më të edhe është lule? Ja, lule është gjë, është me letë, jo, është gjë madhe, po e më gjë bukur. Me jo, nga lule. Qa lule të bëllqenë ty? Unë nga federalë. Në Italitë po të një, jepë të shoqët. 2 t'i jepët nga nga familjar, 3 i jepët vetëm në gocët që i dojë, përsen t'ja më. Pa unë do presë sa do më zilë është ti? Nuk e di, përsen një gje që i dojë bëjë gjithmonë, unë me gocët që me kam dëshur të bëjë me i gocët, një përsen t'i kinë mongol fjerë që dhe bukë. Kuma? Si ta shpjegu, mongol fjerë, ajo që ngrjetë në ajerë. Balon? Që, bravo. Ajo është një gjë që... Dafi ma jepë nuk e dorë në zemër që... Sa? Jo, vërdo, një frikë të tja. Sa be, ti ke mu qak frikë ke, por ram bashkë këm fare. Ti ke ma e bugur në planet. Po të një gjështu ishtë gjë e fort, tu ishtë një gjështu. Aj, jo, jo. E të normal, pëse... Unë s'po them tani. Tani ishtë qik shpit. Tani i kemi vetëm në për imaginata, ne. Ku të një imaginata? Shumë larkë, shumë larkë. Dohet të sja që të pëlqenë të unë, fizikisht. Më pëlqenë këqo, në gropë qo, që qënë. Qo, qo. Unda, e kë undën e vogën. Mhm. Sytë, sytë më pëlqenë shumë. Atëre, do beshë një gjerë, beson mu ti, mo, po. Jo. Kjo, po s'ke, se jo se bëjmë fare, po të kete besu. Një, ha, kam dhe të. Pero, do beshë një gjerë, janë shtu. Unë do afrojem, tre erë. Ti tre erë do t'i apësh, për të qikur deri ku kam arritur unë. A bo, bo, që ke hajë, a fash. Pero do presish për patani, maj mytë sytë, që e sytë mygur. Një sekund. I ke sytë mygur? Në bëllë i kam. Okej. Atere. Tani unë afrojmë. Do afrojmë, tre erë do të them unë api sytë. Mjetë tre erë. Tre erë. Ha, këthe e kështu. Api sytë. Ere pa. Mëdhi sytë. Api. Mëdhi prapë sytë. Mëdhi! Na, që do futi, a? Wow.
Si m'ka bërë. O zoti madh. Këtë këtë, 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 dhe pak. O, amë, ma hoqë gjithë make-upi. Po mirë, mirë, gjithmonë mirë je, dhe pa make-up. Unë isha për e bukur për ty sot. Ti ke gjithmonë e bukur. Shumtove. Ke gjithmonë bukur për mua. Jo! O, bo, bo! Ede këtu. Nga që i kesh? Jo, i, të është se e gjithë shlak. Jam i embël. Kjo ishë momentin për që më pëlqen më shumë fund fare mu, me ty. E për tënë, si të vej punët, fund fare më këdhen shumë ty. E shtere parë që jam kaqë, vitëm si të themë, bëm, jam mirë, kaqë. Po më dhim tish, e shë? Ti ka ngërqi? Jo. Si jo? Duke sikur Saliu kishte marrë të gjithë situatën në dorë për të hequr të gjitha të mërzin apo të lëmshin që ndjeje brenda vetes. Edhe Saliu gjithmonë ja del. Ja del? Po. Kur je vetëm atë i harron të gjitha, po, faktin që je pjesë e këtij programi edhe gjithë shka ke kaluar këtu. Jemi shumë këshu lëzë njarë të dy bashkë, kur jemi bashkë të më thënë luajmë shumë. Edhe më pëlqen kjo gjë, se thjesht më shkëput nga ajo bota e mendimeve, e të rriturve. Edhe më qënte ajo... A e mendon, Saliu, si kjo shia e ëmbël për në fund të kësaj eksperiencë të ndën që ka qënë edhe e vështirë? Po, edhe më vjen mirë që do arrit, dhe më thënë, të mbyll me diçka pozitive, se nuk do doja kurse si të mbyll me diçka negative, kështu që... Sali, po ju shpjegoje edhe Irisit kuptimin e trëndafilave, kur ajo po të thoshte që i pëlqejnë trëndafilat e rozë. Si ishte ajo një trëndafil, kujt i jepet? Atëre, njerë jepet një për të rrugullur, dhe ne ku jam unë jepet për të rrugullur një mardhenje, thejmë njerishtu. E dyta nuk e majmenë, thëmë vërtetëm, se... Nduket se ishte mamit? E, një gjithë familjarë, nuk e majmenë. E treta, një talinja, kur japim tre rozë e rosë, do më thënë t'jamo. Dhe i rrisi ta unë po pres me padurim të shohë, se sa do më sielësh? Abe, tani, unë ja ti marë njerë. I ke? Po, nuk e di ku ma do jenë nga një vend të. Okej, ta shohim. Falinder. Auto të thunë që vanë në ti që i doja rozën. Atere, unë i thash, nuk eshë, falimderi ty shumë, nërte, nuk eshë puna që e shpet për thënë t'jamo, t'jamo unë se kam thënë asë njerë një jetën time. E më vërtet e japë shumë vlerë të në lafe, japë shumë, pero si thuet, t'jamo në kora no, pero di desidero. Që ta them shtu një talip, se them do të në Shqipë. Dëshiroj. Të dëshiroj. Taqë. Shiko. Unë duha ta mbyllë sa më bukur këtë program të takime të uaj, kështu që mendoj që do ishte shumë bukur të kishet një kërcim. Po. Thank you.
Unë personalisht dua të shoh sa më shumë edhe tek ju të dy sa më gjatë këto momente kaq të bukura. Faleminderit Bora. Në fund do ta vendosni ju patjetër se si do të shkojë ky rrugtim juaj, por shpresojmë edhe unë si Saliu, kështu me Duart, që ta kemi sa më gjatë Irisin këtu në program, edhe pse jo t'i japi një mundësi kësaj njohje që duket shumë e bukur që në fillim.